Unë jam Ardita Gusho, kam filluar punën në kontakt në vitin 2013 si asistent arkitekte dhe sot jam në pozicionin e drejtuese së departamentit arkitekturës. Në kontakt kam patur fatin të punoj si arkitekte lokale e studiove të huaja shumë prestigjioze në fushën e arkitekturës me cilat kemi bashkëpunuar, por gjithashtu të mund të zhvillojmë edhe projektet tona që nga fillimi. Sfidat e reja që hasim pothuajse çdo ditë në punë bëjnë që çdo ditë jetë ndryshe dhe aspak e mërzitshme. Kjo më ka bërë të kuptoj që kontakt gjithmonë do të zhvillohet dhe do të sjellë zhvillime të reja. Mjafton që ta duash dhe përqafosh të rinë, ndryshimin dhe të vraposh me atë, por asnjëherë të ndalesh.